Përshëndetje të ndëruar adhurues të basketbollit. Jemi me pamje direkte nga palestra e rinovuar tashmë së Zajsuroi në Prizren. Palestër kjo që sezonin e kaluar u kritikua më së shumti për kushtet që nuk u përbushën për zhvillimin e ndeshjeve. Po starton edhe ndeshja ndërmjet bashkimit dhe vllaznimit Alli Hoxhiç. Cele luan në shpin, vetëm dhe realizan Faro Alli Hoxhiç pikët e para. Ati kushe, një bukur deri në fund, ati kushe. Tentojnë për tre pikë dhe realizan Harris. Tani më kanë krijuar e bërsi. Lacy nga gjysmë distanca, realizan në rukëm. Nixon të këtë, Altin Morina që do të tentojnë për tre pikë. Realizan tek Lacy e këtan edhe njerë tek Morina i cili realizan edhe 2 pikë të reja që Kejser edhe më te vetë ndalët në gjysë në distancë dhe realizan u tregua fantastike e me një një tentim për 3 pikë 7 pikë të në bukën e luj dhe tentam për 3 dhe është sakt Sneg Rukova dhe për tani vetë dhe realizan Alli Hoxhiç luan një me një me Burim Zekicin dhe realizan edhe 2 pikë të reja. Sinani, mjaft bukur, arbër Sinani, edhe pse para ti i pati. Sinani do të tentojnë për 3 pikë, është i sak edhe me një treshe. Ti kushi që realizan Nixon bukur dhe përton vetë deri në fund dhe realizon Harris tani një tubin te kushi tenton për tre dhe realizon aty kushi Rim Zekiçi nuk e lejuan gjasi kanë përmbushur timeoutet të dy trajnerët Patrick realizon për 57 minutë të depërtim E në kundër së një bukur Kejser asistan të Kristin Krugova i cilë Rim Zekiçi tenton për 3 pik Edhe një tjetër tentim nga Burim Zekiçi Fantastik Nga qdo pozit Sakt Kundër së tani Mjaft bukur Kejser Junior dhe Një pasimi nga vuar nga Devante Lacy Dod vetë deri në fund Andrejaj vetë do të shkojnë deri në fund dhe realizojnë. Minutat e fundit u munduan. Rugova bukur lirohet. Realizojnë. Lidhja nuk arriti të përfundojnë aksionin dhe bashkimi do të arrijë fitoren kundër ekipit të vllaznimit 71-60 përfundon ndeshja.